politike që ka qenë gjithmonë dhe do jetë i pranishëm. Gjithashtu duhet falenderoj shumë IDS, Studentët Demokratë Evropian, për vlerësimin e veçantë që i kanë bërë Shqipërisë duke ardhur për herë të parë në Shqipëri. Dhe mendoj se sot është një ditë shumë e gëzuar si për IDS-in dhe për Forumin Rinor të Partisë Demokratike, sepse është hera e parë që ne po vim në Shqipëri dhe është një vlerësim shumë i madh. Faleminderit. Si antar të IDS-it dhe në vendet ndryshme të Evropës, mund të themi se përshtypja e parë që kemi për Shqipërinë, pa ardhur në Shqipëri, nuk është aq e mirë. Dhe këtë e vëmë re dje kur u takuam bashkë. Dhe unë mendoj se qëllimi i rinisë, sidomos rinisë demokrate shqiptare, është që nëpër botë dhe sidomos nëpër Evropë të ndryshojë rrënjësisht mënyra se si europianët mendojnë dhe flasin për shqiptarët. Shqiptarët nuk janë të këqinj, shqiptarët janë të mirë, po është mirë në mos më të mirë se europianët. Faleminderit. Dikush